Përshëndetje për të gjithë ndjekësit e kanalit tonë. Sot do të tregojmë se muskujt e gjoksit duhet të ushtrohen me biceps apo me triceps, ose më saktë gjoks biceps apo gjoks triceps. Si duhet të jetë forma të ushtruarit, do të sqarojmë në vazhdimin e videos. Për të ardhur deri te sqarimi, do të tregojmë se çfarë funksioni ka muskuli biceps dhe muskuli triceps. Muskuli biceps është muskuli i përparëm i krahut, i cili bën fleksionin apo përkuljen e krahut. Do thotë, muskuli biceps bën përkuljen apo fleksionin e krahut, kurse muskuli triceps brahi është muskul shtrirës. Në këtë rast e shtrin krahun. Dhe pse duhet të ushtrohen muskujt e gjoksit me muskulin triceps brahi, dhe kurse si me muskulin biceps brahi. Të sqarojmë, nuk është ndaluar të ushtrohet apo të ushtrohen muskujt e gjoksit, në këtë rast me muskulin biceps brahi, mirë po nuk rekomandohet të ushtrohet. Për atë arsye, preferohet që të ushtrohen muskujt e gjoksit me muskulin triceps brahi. Do të sqarojmë edhe më tej. Çdo vegël e cila i kontribon muskujve të gjoksit, si muskujt primar kap muskujt e gjoksit, edhe si muskujt sekundar apo të dorës së dytë kap muskulin e pasëm të krahut, si ishte muskulin triceps. Për këtë arsye, peshën e ngritim gjithmonë me muskulin e pasëm apo me muskulin triceps. Në këtë rast, kur kapim shufrën dhe kur shtrihem krahët, në këtë rast, kur shtrim krahët, ne peshën e ngritim me muskulin triceps brahi. Ose më saktë, gjatë ekzekutimit të ushtrimit, në këtë rast, nëse kapim shufrën me duart ngushtë, në këtë rast, ne lirisht mundemi të themi se efekti i ushtrimit shkon 50% triceps dhe 50% në muskujt e gjoksit. Lirisht me këtë lloj ushtrimi, personi mund të ushtrojë triceps apo personi mund të ushtrojë muskujt e gjoksit. Për këtë arsye, gjatë ushtrimit të muskujve të gjoksit, muskuli i përparëm apo muskuli biceps nuk ka as edhe një rëndësi dhe nuk angazhohet thuajse fare në krahasim me muskulin triceps, siç tham. Për këtë arsye, gjatë ushtrimit të muskujve të gjoksit, 30 deri 40% kapët edhe muskuli triceps brahi dhe mjafton vetëm se 2 ushtrime të ekzekutojmë pas ushtrimeve të gjoksit dhe stërviqja apo muskuli triceps brahi llogaritet i kompletuar. Për ta parë angazhimin Për ta parë angazhimin e muskulit triceps brahi gjatë ekzekutimit të ushtrimeve të gjoksit, do të bëjmë edhe disa krahapërkulje. Në këtë rast, edhe kur ti bëjmë krahapërkuljet, ne e vërejmë se ngarkesën më të madhe e kemi në muskulin triceps brahi. Në këtë rast, do të demonstrojmë konkretisht angazhimin dhe si vërehet muskuli triceps brahi. Në këtë rast, në momentin që shtrihem krahët, atëherë na fiksohet edhe muskuli triceps brahi. Po nuk i shtrihem krahët, në këtë rast nuk kemi angazhim të muskulit triceps. Hap, në këtë rast, hap. Nëse afrojmë krahët edhe më ngushtë, në këtë rast, atëherë përqindja e ushtrimit do të shkojë shumë më shumë në muskulin triceps brahi. Në këtë rast. Dhe rregulli për së fundi është muskuli i gjoksit apo muskujt e gjoksit duhet të ushtrohen me muskulin triceps brahi.